Siguris në vend me ne është njohësi i siguris Arben Dashevci në një lidhje në përmes Skype-it. Zoti Dashevci, përshëndetje. Përshëndetje për ju dhe gjithë teleshikuesit të ATV-s këtu nga Mitrovica. Faleminderit. Atëherë pam një aksion të policisë dhe konfiskimin e një sasie të madhe, jo vetëm armëve, por edhe gjërave të tjera. Çfarë nënkupton kjo, zoti Dashevci, për sigurinë aktuale në vend e sidomos në pjesën veriore? Do me thonë ashtu si që kemi përsëritur që 7 muaj rënd, Bajs ka qenë sulmi më i madh që i ka ndodhur Republikës së Kosovës në aspektin e sigurisë, pra është nxënë një armatim 5 milion euro, kur të ky armatim që u kap dje, do me thonë, në bashkëpunim plot me qytetarët e Republikës së Kosovës, matan lumit Ibër me bashkëpunimeve të AKI-së dhe policisë, erdhë deri te ky rezultat që dëshmon, do me thonë, në vendosëmëri, vigilens të papar deri më sot dhe siguri për të gjithë qytetarët e Republikës së Kosovës dhe dëshmohet se sa e brisht është situata më tonë lumi tibër dhe dëshmon se në çka kanë qenë në gjendje të nabajnë ata kriminel ose ai grup diverzant që e bëri atë akt terrorist që është culmi më i madh që i ka ndodhur Republikës së Kosovës pas luftës. Pra konfiskimi këtyre armëve në një farforme është edhe një dëshmi më shumë se situata e sigurisë është fragjile, edhe pse si pas ministrit të brendshëm, gradualisht grupet të armatosura në atë pjesë janë duke u zhbërë. Pa dyshim se po, sepse nëse ti jeton në këtë qytet, atëherë edhe e sheh se qytetarët e Republikës të Kosovës ma tanë lumit Ibër ndihen të relaksuar. Pra kjo do me thënë që ata më shumë ti janë terrorizuar nga ai grup kriminal që ka qenë më përpara në Republikën e Kosovës, kurse shumica absolute e tyre tashmë nuk janë Republikën e Kosovës. Situata është fragjile për faktin se ne jemi në kontest me Serbinë, ne kemi probleme me Serbinë, probleme të pazgjidhura me Serbinë, dhe përsa ata kriminel shëtitin lirshëm në Serbi, në rrethin e tyre vicioz, andaj situata gjithmonë mbetet e tensionuar, sepse ashtu është, ata mund të sulmojnë ose mund të tentojnë të destabilizojnë Republikën e Kosovës, po kur më në Republikën e Kosovës me përmasa të Bajskës. Asë një herë më, sepse KFOR i ka tërfishu, do me thonë, në forcat e saj, është në bashkëpunim të plot me reagusin e dytë që është EULEX dhe policinë e Kosovës, që është reagusi i parë dhe e ka shtuar vigjilentën në mënyrë të papar deri më sot. Mirë po vigjilenca, do me thonë, nuk ka alternativë, sepse kemi probleme të hapura me Serbinë, ata mund të tentojnë, por edhe njëherë të përsëritet Bajska në Republikën e Kosovës, me ato përmasa, mendimi e im është absolut jo, sepse i përmende edhe faktet që janë të patjetërsueshme. Edhepse, zoti Dashevci, thuhej se një pjesë e këtyre armëve që janë konfiskuar më brëm, mund të kenë qenë armë të cilat do shta do të duaj të përdoreshin në Bajnsk, por përderi sa kjo nuk është aksioni vetëm i policisë me që rast janë konfiskuar ka që shumë armë, deri sa dikush atje grupet të caktuara në veri po vazhdojnë të grumbulloj armë, mund të druajmë eventualisht nga do një kryengritje lokale në atë pjesë? Jo, mendimi im është pak sa më ndryshe, si pas asaj që ne e lexuam dhe edhe e hulumtuam këto armë, do me thonë, i takojnë ati grupi kriminal, pra të kaluarës, kjo të regonë se në qka kanë qenë pregaditur ata, paramendoni 5 milion euro armë, ose 5 milion dolar armë, mirë posaj për këtë aspektit qytetarë, ose popullit, popullit tash në dijet i relaksuar, nuk ka kusht të grumbullohet në pjesën ma ta në lumit Ibër, kur ajo populat atje me 20 ose 30 mi banor në ato 4 komuna e ndijen vetën të sigurt të policia Kosovës, japin informata policikës të Kosovës, gjithmonë për sigurin e tëre dhe për sigurin e të gjithëve, do me thonë padalim. Kërcnimi si pas mendimi tim, gjithmonë si pas mendimi tim dhe në aspektin e sërik, neve na vjen nga Serbia, sepse dirigenti kryesor është establishmenti i kontaminuar politikatje,
kur ky establishment që është tash ka qenë edhe më përpara vetëm se në kolltuqe të ndryshme, pra në pozita të ndryshme, mirë po personat janë të njëjtë, kriminalët ende nuk i ka arrestuar asnjë prej tyre, ka ministra në atë qeveri të cilat janë të sankcionuar nga departamenti amerikan i thesarit, pra është çdo gjë me të vjetrën, përveç se Kosova është konsoliduar shumë me miqtë e saj ndërkombëtar, është 100% vetëm për mbrojtje, kurse si rrezik të vetëm e shoste për sa janë ata kriminal të lirë, ata mund të tentojnë, pra mund të tentojnë që në çdo rast kur ta gjejnë ndonjë vakum, të tentojnë ta sulmojnë Republikën e Kosovës në forma të ndryshme, por kur më në rast Bojnske. Në rast i Bojnskës nuk mund të përsëritet më Republikën e Kosovës, sepse në aspektin e sigurisë gjonat nuk ndryshojnë çdo muaj. Ne jemi në atë vitin e bresht, ne jemi në vitin e sfidave, shqyqoni se që ka ndodhë në Ukrajinë, pra gjonat në aspektin e sigurisë si në Evropë, ashtu edhe në Kosovë, ndryshojnë çdo ditë. Gjithmonë në vigjilinë dhe për të shtuar kapacitetet e mbrojtjes duke u nisën nga Ukraina, nga kriza në Palestinë, nga kriza në Kinë dhe Tajvan, dhe gjitha këto aspekte geopolitike na bëjnë ne që të konsolidohemi dita ditës, jo javë për javë, po dita ditës, dhe gjitha kapacitetet tona në aspektin e sigurisë, si pas mendimit timi kemi të konsoliduara dhe vigjilenca, si që peshteni nuk ka alternativë, dhe fakti që u nxënën ato armë, ky është sukses i Republikës së Kosovës. Kur armët janë në duar të institucioneve të sigurisë, qytetari është shumë i qetë. Jo popullat ti në këtë pjesë këtë lumi tibër, si matan lumi tibër, kur i ka policia armët në dorë, i nxën armët ilegale që i takojnë atij grupi terrorist sipas gjitha gjasave ose me ata që shprehet institucioni, pra Ministria e Mbrendshme. Atëherë ne ndihemi praktikisht të qetë, sepse janë konsoliduar gjitha gjonat Republikën e Kosovës, në këtë rast më tonë lumi tibër në pyetjen e juaj. Dhe, zoti Dashevci, vetëm pak dua të kthehemi në fillim të bisedës, më iku nga mendja në atë moment, fare në fillim e përmendet që policia këtë aksion e ka kryer pak a shumë edhe në bashkëpunim me qytetarët. Doni të thoni se qytetarët serb janë duke bashkëpunuar me policinë në zbulimin e këtyre rasteve? Këtu nuk e kam asë një dyshim, si pas mendimit tim. Asë një dyshim të vetëm nuk e kam më, në këtë pytje tuaj. Pse? Sepse qytetarët e Republikës e Kosovës më tonë lumi tibër së pari i registruan targat e tyre, që e siguruan sigurin e tyre private, pastaj e siguran komponentin e dytë, më falni, sigurin individuale, sepse i registruan edhe njërstorët e rrymës elektrike, edhe në patent shofer, në këtë rast po shifet, se qytetarët e Republikës e Kosovës ma tanë lumi tibër, po e dojnë sigurin, po e pranojnë policin dhe po e pranojnë shtetin e Kosovës, sepse tek e fundit jemi shtet i pavarë dhe sovran dhe policia dhe të gjitha organet e siguris ma tanë lumi tibër, ashtu si kur në gjdo të tëtë Republikës e Kosovës ka vepruar njët me të gjithë, pa dalim race, pa dalim gjyre dhe nacionaliteti dhe këtë e kanë kuftuar edhe qytetarët. Në këtë rast qytetarët serb ma tonë në lumi tibër, këtu nuk e kam asë më të voglin dyshim më. Dhe si ekspert që jeni, zoti Dashevci, nëse eventualisht kjo sasije armëve do të vihej në funksion, do të përdorej, mund të na shpjegoni pasojat që do të mund dhe dëmet që do të mund të shkaktoheshin nga përdorimi i një armatimit të tilë? Pa, faleminderit për këtë pytje, një pytje shumë e drejtë. Duke pas parasysh që janë prononcuar që nga dita e parë, kur ka ndodhën, do me thonë, sulmi, dhe në kontinuiteti kanë përcjellë në gjari, do me thonë, dita ditës. Dita e parë, vetëm të përmend ditën e parë, si sa ka qenë rrezik, kurse nëse ishin në funksion gjitha këto armë që ka do të në ndodhët. Dita e parë, kemi qenë shumë fatlum në reagimin e shpejt, sepse kemi pas dy probleme e nderuar. Ne kemi pasur ata terrorist edhe të ngujuar në një kult fetar, që kultet fetare janë të shenjta Republikën e Kosovës, pa marë parasysh të qëfar besimi i takojnë. Dhe suksesi i policisë qysh në orët e para ka qeni suksesën,
sepse atë një plumbi vetëm nuk është gjuajtur në manastirin e Zveçanit, janë zbraftur që të gjithë ata, ne për fat të keq që kemi humbur reshterin tonë që sot është heroj i Republikës të Kosovës, mirë po kemi shpëtuar si shtet. Shumë mirë sepse kemi reaguar shumë mirë. Policia e Kosovës ka qenë e vendosur që këtë mbrapa nuk ka, kurse paramendoni, ai armatim me 5 milion euro dhe ky armatim që po gjendet këto ditë, paramendoni se çka janë, në çka kanë qenë gjendje ata të na bëjnë neve si popullat, kur më së pari e kanë vrarë uniformën e Kosovës dhe kur ta vrash ti uniformën e Kosovës, ti praktikisht e ke vrarë një shtet. Ata e kanë cenuar direkt kushtetueshmërinë e Republikës së Kosovës, e kanë lënduar kushtetutën, e kanë prish rendin publik dhe qetësinë Republikën e Kosovës, dhe është fat për ne, është vendosmëri e policisë dhe gjitha organeve të sigurisë këtu, AKI-n dhe gjitha instancat ndërkombëtare që kanë parandaluar këtë, sepse pasojat sigurisht se do të ishin edhe më të mëdha në, për të gjithë qytetarët e Republikës së Kosovës, por edhe në organet rendit, sepse ka qenë një armatim shumë i madh që nuk mbahet mend, unë për veti nuk mbajnë mend, ta zesh një armatim 5 milion euro dhe paramendoni askush deri më sot mos të dënohet për këtë. Dhe, zoti Dashevci, edhe një pyetje, konsideruar që armatimi i cili u konfiskua dje, paraqet kërcnim real për vendin, vlerësoni se do të duhej të kishte reagim të bashkësisë ndërkombëtare ndaj këtij zbulimi që u bë? Me atë që ka po prononcohet bashkësia ndërkombëtare, me atë që ka unë po e kuptoj, ata po e presin atë raportin, dhe me thonë, final, i cili po bëhet nga organet e Republikës të Kosovës, ku disa mostra, sepse është rasti shumë sensitiv, dhe ju e dini se në aspektin e sigurisë çështja e terrorizmit, hetimet mund zgjasi një ditë, një muaj, por edhe një vit, por edhe më shumë se kaq. Unë mendoj se ata po e presin këtë raportin final, ku ne si qytetarë të Republikës së Kosovës po e presim atë raport sikur ujin ose bukën, sepse aty do të dohet të thotë populli, çapi pe sheqerit, aty do të shihet agresori, aty do të shihet të kush e sulmoi Republikën e Kosovës, dhe unë mendoj që edhe bashkësia ndërkombëtare do të reagojë më në fund më ashpër, do të jetë shumë e vendosur që ata akter të dënohen, që të vuhen domethënë para ligjit, sepse ne jemi të sankcionuar tek e fundit si shtet dhe agresori shëtitit i lirshëm, dhe kjo në aspektin logjik nuk ka sens. Mirë po, unë jam prap optimist që ata do të sankcionohen, pra kryerësit e këtyre veprave të rënda penale terroriste do të sankcionohen dhe do të vijen para drejtësisë, sepse rrugë tjetër nuk ka. Domethënë Kosova është tepër e vendosur në këtë rast dhe asnjë kthim mbrapa nuk ka, sepse më besoni, proceset pas 24 shtatorin në Republikën e Kosovës kur më nuk mund të ndalen. Mirë, faleminderit shumë për bisedën, zoti Dashevci. Ju faleminderit, juve gjithmonë privilegj, do më thonë punë të barë. Faleminderit. Dhe deri sa jemi tek qështja e veriut, në vazhdim do të shohim një storje të kolegut Fatlum Jashari, cili flet për dinarin dhe si pas këti raportimi, edhe pse ka përfunduar pjesa tranzitore e Bankës Qendrore të Kosovës, dinari me gjithat është duke u përdorur në pjesën veriore.